Po njëri me vëmendje dosjen tim me penale, siç e kanë zbërthyer avokatët e mi, do shikoj që letrat i kam bledhur 10 ditë pas arrestimit. Më kanë arrestuar, të hënën kanë vendosur cila do jetë akuza dhe pas 10 ditësh kanë bërë dosjen. Nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë përgjim. Të ditën e parë, orët e parë të arrestimit, dinin zyrtar shqiptar, ishin ministri i brendshëm atyre, kryeministri grek, merrnin zyrtar grek dhe thoshin kemi video të Belerit që blen dhe shet vota, mos do ekspozoheni, mos e mbroni. Atëherë kuptuan ata që nuk ka asgjë, se kur ka video, nxjerr video, mbaron bizat atje. Kishte vendos gjitha bluf. Ishte gjitha bluf. Dhe në gjykat nuk kanë paraqitur asnjë provë kundër. Asnjë provë. Po nuk ishte provë. Unë shuvejohem nga ditërori, 10 vjet që kur kam kryer nga Athina. Unë kur kaloj jau kufirin, ose në aerodrom në Rinas, rria gjusë more, binin kambanat, shkukej, vinte kontroli, më kontrolonin pa jese, do mene kisha një kujdesit të veçan. Gjati nuk ishte për zgjerjet, e dija, ata kishë me doshë për të më mërzitë, për të më bërë vërdikur prapë në migracion, edhe për më të bërë persiane dhe shandajë, më bërë gjithmonë kisha njëzë nga mrapa. Më kanë daluar në antiterori në kakavit të torë, parësuje, pa fakte. Qëfar kohë? 2019, 2020, 2021, 2018. Unë kisha gjithmonë nga mbrapa. Nuk kisha frikë. Unë kisha frikë se mund të manipulonin duke rezultatit zgjedhjeve 10 ditë para atëherë që filloi të mshimonte Rama. Unë kisha shqetësim që mund të manipulonin zgjedhjet, mund të sillnin banda, të bënin incidente. Nuk më kishte kaluar nga mendja që do më arrestonte. Edhe pse miqtë e mi që ishin afër qeverisë më kishin thënë që nuk të le do të arrestoj. Unë kisha marrë kishin një kuadër të presioneve.